ata 35 deputet të mbje dhe akort me ty që nuk janë shumica. Pra, përfajsojnë pakicën e pakicën. Por, 6 marsi, si që të që kjo parti është mbështetëse në pjesën dërmuset saj për, par, për Sali Berishën, që ajo parti gjithashtu, 6 marsi, testimi me zgjedhje, ka dhe një 10-12% që nuk votuan për Berish, nuk votuan për Shpine Liri. Pra, për dëja, sot është më e madhe se sa Sali Berisha, me gjithë se sa Sali Berisha është shumic. Problemi është, ata 35 deputet, vërtet janë pakicë, por janë përfajsus të asaj pakice që i takon kreut të pëdës, ta përfshi në ullin e vetë të madhe. Në qofë se qasja e fitimtarit është një qasje revanshiste, pra që ne donëzirim jashtë këdo që nuk është me ne, pëdëja del më e vogël dhe përvjedhoj dhe humse. Në këto guptim, unë them që qoftë saliberisha, qoftë Basha, qoftë Talibejaj, kur janë shumë micë, janë lider të zotë, kur din të mbledhin redh vetës dhe kundështarët e tyre brënda partisë. Po për të qenë lideri i një partie më të vogën, është shumë e kolajshme. A të donë të të bëndë edhe basha. Zvoglon të partin për të ndetur vetë në, në krye. Berisha ngriti foltoret për një model të kundërt dhe sot unë nuk jam njeriu i inamoruar që e shohë berishën me idealizëm. Unë thjesht po të themë, sali premtove këtë nuk po e mban, nuk je në gjëndje të mbash atë që i premtove partin e apur dhe të bashkuar. Ky që e thelbi i kontradiktës. Kurse një gjë, që duket si kur s'ka lidhje me temën, po kam fakt, rasti që përmënde për Jozefina të që në zgjedhjet e fundit, i shërbe u edhiramës. Pse, se përqau opozitën, se ndau vota, kryoj partit tjetër. Kjo është logika më endyr që mund të përdoret në opozitë. Pra, qëfa, po, po e bëjnë dhe këtatë foltore sot, kushtë nuk më vjen pas mua i shërbe në edhiramës. Dhe lulbasha, këtë thoshte, përja shtova unë patozin, topalin, majlinda bregun, Po në qovë se ata më kritikojnë mua, në qovë se ata të ndjekin një parkur të ndryshën politikë nga inë, ata në shërbëtor dhe dira. Jo, faj gjithmonë është në krye. I takon liderit tjetë për mbledhës dhe për bashkus. Po kur lideri për zë, gjithkush është në drejt në vetë bëjtë shfarë dojë. Pra, në rast në Josefina Topalit, unë fajsoj bashën dhe jo Topalit. Në rastin e 35 deputetve që munguan, për shumicën e tyre fajsoj berishën dhe jo ata që munguan. Mm, do të më bënë një parantezë.